Çështja e toponimeve shkon në dyert e gjykatës. Gjendja civile nr. 5 në Tiranë është paditur nga një shtetas i cili kërkon që në aktin e lindjes emri i qytetit Janin të shënohet në greqisht. Pas seancës së parë, gjykimi është hyrë në shtator për mungesë provash. Drejtuesit e kësaj gjendje civile na tregojnë se në një ditë përballen me të paktën 5 persona që kanë të tilla pretendime. Ata vinë më së shumti nga Greqia, pak nga Italia, por kjo është hera e parë që debati kalon në gjyqësor. Lindja ka ndodhur në Shqipëri. E shtetasit që kishim në gjykat. Akti lindjes është mbajtur në Shqipëri, dokumenti i përkthyer me vendlindjen Janin në Greqi. Shtetasi nuk e don Janin në Greqi, e don të shkojë në Greqi. Ne në regjistrat e gjendjes civile duhet të punojmë me dokumentat që vijnë nga e shtetit, të përkthyera në gjuhën shqipe. Ky qëndrim i punonjësve të gjendjes civile bazohet në një udhëzim të Ministrisë së Brendshme lëshuar verën e kaluar. Në të thuhet se në aktet e mbajtura nga gjendjet civile është vërejtur se emërtimet e vendeve nuk kanë qënë si pas drejtshkrimit të Shqipes. Për këtë arsye, Ministria jonë ka urdhëruar që dokumentacioni të pasqyrohet në gjuhën Shqipe dhe në rastet kur nuk është përkthyer drejt të kthehet përsëri për përkthim. Për të regjistruar një fëmijë në gjendjen civile kërkohet një dokument, një certifikat nga ekstrakti i aktit të lindjes nga shteti përkatës me vulat normalisht që duhen e përkthyer e notarizuar në Shqip. Që nga momenti që vjen përkthimi, ne veprojmë sipas përkthimit të ardhur. Përfaqësues të Ministrisë së Brendshme të kontaktuar me telefon nga Vision Plus pohojnë se ky problem do të gjejë zgjidhje vetëm pas një marrëveshjeje mes dy vendeve, sidomos me palën greke. Meqense udhëzimi i ministrisë ka dalë në 31 gusht të 2012-s, kjo është vera e parë që emigrantët shqiptar po përballen me këtë qëndrim në gjendje civile. Ndërsa ata që kanë provuar më parë kthimin mbrapsht në kufirin Helen, kanë preferuar të mos vinë atë dhe, në pritje të zgjidhjes së këtij ngërçi, jo thjesht dhe vetëm gjuhësor.